Përshëndetje dashur miq, dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot ju kam përgatitur një recetë iftari, shumë të shijshme dhe super të shpejtë. Ky iftar është për ato ditë kur vim me vonesë nga puna dhe nuk dim ç'të përgatisim. Supën dhe ëmbëlsirën nuk do t'ua shpjegoj sepse supën ua kam përfshirë dhe në videon e 6 supave kryesore që dhe unë i preferoj shumë. Ëmbëlsirën gjithashtu ua kam hedhur një 2-3 ditë më përpara, por jam e sigurt që në shtëpitë tuaja gjenden plot ëmbëlsira në këtë periudhë. Jam e sigurt që nga dje dhe ju keni një ëmbëlsirë në shtëpi. Pra sot do t'ju shpjegoj përgatitjen e lazanjes me perime. Del shumë e shijshme. Me që perimet i kam përdorur brenda në lazanja, për supë kam zgjedhur supën me thjerza. Gjithashtu kam përgatitur dhe një xhaxhëk. Xhaxhëkun e përgatis shumë shpejt me kastravec të grirë në rende dhe një tufë të vogël kopër të grirë imët, 2 thelpin hudhër dhe kosin. Për lazanjën të dashur miq, do t'ju lëtë shikoni pamje, do t'ju them vetëm detaje në pikat më kulmore. Le të fillojmë nga puna. Unë do të përdor perimet që shihni në video, por ju jeni të lirë ta përgatisni me perimet tuaja të preferuara. Në vend të patlloxhanit mund të përdorni edhe kungull. Pra, shtojmë qepën dhe e kaurdisim. Si pas fortësisë së perimeve e ka radhën karota. Karotën e grim dhe jashtojmë mbi qepën. Shtojmë specat dhe në këtë pikë i kam shtuar një lugë gjallë për ta bërë masën më të shijshme. Patëllxhanit lëkurën ja qërojmë pothuajse të tërën dhe e presim në shirita të hollë. Patëllxhanin nuk do të shtojmë akoma, do të shtojmë njërë mishin dhe do të kaurdisim me qepën dhe këto perime. Pasi kemi shtuar dhe patëllxhanin, do t'i shtojmë nga një lugë ëmbëlsire salc speci dhe salc domatesh. E kaurdisim masën derisa salcis t'i dalë pak era. Kam shtuar gjithashtu 2 domate të bluara në blender. E trazojmë mirë dhe nëse masa ka nevoj për pak lëng, do t'i shtojmë dhe pak lëng, do t'a mbyllim me kapak dhe do t'a lëmë të vlojë. Do t'a gatuajmë aq sa patëllxhani të jetë bërë. Tani do të përgatisim bashamellën. 2 lugë gjalp i shkrim dhe kur shkrim gjalpin, kini parasysh të shtoni një pikë vaj që gjalpi mos të digjet gjatë kaurdisjes së miellit. Shtojmë 2 lugë miell. Pasi e kemi kaurdisur pak miellin, jo sa të ndërojë ngjyrë, thjesht sa të dali era, do t'i shtojmë gati 700 ml qumësht. Kavanozi që shihni është kavanoz gjysmë litër. Dhe unë kam shtuar gati një kavanoz e gjys.
E trazojmë vazhdimisht derisa masa të filloj të mpikset. Kur të vini re që po trashet, do të afikni, sepse nuk do të lëm të trashet që në tengjere, por na duhet e ujshme, sepse petat e lazanjas janë të pagatuara, pra të pazjera, do t'i përdorim direkt. Për këtë arsye, masa duhet e lëngshme që në furë gjatë zjerjes petët të zbuten dhe të kthehen në pet makaronash të zakonshme. Nëse masën do t'a bëni të trash më shumë se shduhet, petët nuk do t'ju gatuen, mund t'ju mbeten të forta, pra kini kujdes, duhet të jetë lëngshme si që tregohet në video. Ky është dhe gjithë marifeti i lazanjës. Unë i kam shtuar pak arë muskat dhe piper të zi. Tava që shihni është një tavë mesatare për 5-6 veta dhe unë kam përdorur 3 kate me lazanja. Veprojmë si që tregohet në video. Unë nuk e kam prerë lazanjën që doli nga furra, sepse doja që ta vija në tavolinë dhe të dukej ashtu e plotë si qishte, por në telefon disa pamje të vjetra të një lazanjë tjetër që kam gatuar shumë kohë më përpara, e kam treguar dhe prerjen. Pra këto pamjet që janë të ngushtuara janë pamje me telefon të dashurmiq dhe janë pamje që i kam gatuar shumë më përpara. Del shumë e shijshme të dashurmiq, të gjithë pjesëtarët e familjes do të adhurojnë. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrën mos qoftë kur manget në shtëpi tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.